Dasma që të që ditit e gjith të fëtuarit, shakaja nusës i tërbojit të gjith. Një dasë me bukur ndodhi pasi nusja bërë një veprim që u bë shkak dhe u bë e famshme në të gjithë botën. Shkak u bë zyrtari martesës i cili po përësit qiftin nëse pranoni njëri tjetrin të ishin bashk. Tek sa buri i tha po që në filim, nusja bërë një shakate vogël nga ato që kishtë dëgjuar. A do të ishte mundur të thue jo? Natyrisht që po ka që deshë jo zyrtari lartë të thoshte, po largohem, duke mos pranuar lidhje në kurorës, ishte fjalla jo në mes që a i e mori si dyshues për martesën. Të gjithë njërzit u habitën se si ndodhi kështu, por zyrtari lartë tiku dhe nusë e angeli vetëm me dhëndri. Vetëm për një fjalë gabim, ndodhin edhe gjërat të tila, ndaj kujdes kur të martoheni, sepse një fjalë gabim dhe ngelleni të pamërtuar. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm.